shout it out. Miqtë e Star, në puntatën e kësaj jave do t'jemi me një këngëtar vërtet shumë e dashur përsa i përket publikut shkodran, por edhe shqiptar. E theksove Shkodran për faktin sepse ajo më së shumti është e fokusuar në fundjavat të drejt qytetit të Shkodrës, performon sidomos gjatë dimrit, është e pranishme çdo fundjavë. Gjithsesi, pa shumë komente, sepse ajo me zërin e saj të veçantë ka bërë për vete një publik të tërë, jo më Shkodrën, gjithsesi. Është pikërisht Jessica Polo që do të na shoqëroj sonte në emisionin ton. Nuk kemi bërë një hyrje të gjatë, mirë se erdhët e të tjerë sepse nuk ka nevojë për shumë komente, por që gjithsesi ne do kthehemi tek Jessica që po bëhet gati. Hello, si jeni? Përshëndetje. Më duket kështu sikur kam keni ardhur për vizitë. Nga të parë, bendis faleminderit për intervistën. Edhe pse unë vi kam 3 vjet që vin në Shkodër, je personi i parë që më bën një intervistë në Shkodër. E kupton, nuk, tani do kërkojnë gjithë, po unë do shkoj më tas një tjetër, kështu që po e jap deklaratë. Okay. E bërë të ditur që më tani që intervistat okay. Pakën këtu në Shkodër nuk do ketë, kështu që jam shumë e lumtur për këtë pjesën. Ekstremisht vetëm për ti. Oh. Okay. Shiko, 3 vite në Shkodër dhe asnjë intervist. Shiko, kam përshtypjen se me njerëzit funksionon kjo pjesa e psikologjisë se sa më shumë afër ti jetë jenë, aq më i prekshëm dukesh. Dhe në momentin që ti një personazh publik e ke, po them, një herë në javë, në qytetin tënd, ndoshta duket sikur e ke marrë një intervistë një 10 herë, ndërkohë që nuk ka ndodhur, kupton? Kam përshtypjen që është thjesht kjo është ideja, jo se s'duan të më marrin intervistë, unë jam shumë e mirë e këndshme. Shiko, që është e mirë dhe e këndshme, kjo dallohet që në fillim të intervistës, sepse nuk është intervista e parë që ne kemi parë të Jessicës. Ajo ka dhënë shumë intervista të tjera duke folur me atë modestinë e saj, që vërtet është të bën për vete, edhe në intervista lëre pastaj me këngën. Mirë. Nuk dallohesh gjithsesi se kemi kapin. Ti në këtë moment po bëhesh gati sepse do të jesh pjesë e festës së miqësisë. Dhe ne më në fund e Zoom, pikërisht duke u bërë gati. Nuk kishim alternativë tjetër. Unë do jam pjesë e festës së miqësisë. Kam qenë domethënë që në fillim mund ta kthejmë këtë pjesën apo? Ha, ta themi prapë. Po. Do jam pjesë e festës së miqësisë. Festa e miqësisë ka filluar që në fund të qershorit faktikisht. Kemi qenë shumë qytete, edhe erdhëm dhe në Shkodër. Edhe mua që më thonë, si ndihesh tani që vjen në Shkodër, si gjithmonë edhe mund thjesht në një publik më të gjerë, po që është gjë shumë e bukur. Kjo është eksperiencë shumë e këndshme, sepse njef shumë kultura, njef qytetet ndryshme, po se si e përqejnë muzikën, se si e perceptojnë, edhe është gjë e këndshme. Ma gjithë në Shkodër që unë kam shpinë e dytë edhe, sikur po vinë shpinë time, rovë se bepi, thonë, sa e më ardhë me pa dhe njerës të me taku, se të mirën për shumë, që më bënë zbukur, po më bënë njeri për moment. Mirë bënë bukur, jo vetëm ty, po adhë gjithë gotët e stafit të Star Plus, edhe mua për pëshyre këtu. Por që gjithë si, më thuaj pak, në festën e miqësis ti ke marrë pjesë në shumë qytete, si që theksova dhe pak sa më për para, justifikohen edhe zhurma se sepi jeni në një salon bukurie, ku po bëhemi gati, jo vetëm ne, por edhe personat të tjerë. Po thonim për sa i përket po thonim për sa i përket edhe festës së miqësisë në shumë qytete. Cili ka qenë ai që të kalon më tepër mbresa? Që më kalon më tepër këtë pjesë. Përveç Shkodrës. Se ma bëre pyetjen para. Nga qytetet që më kalon më tepër mbresa, ka qenë qyteti Burrelit. Edhe realisht, unë jam habitur, do me thënë nga ngrohtësia që ka marrë, nga mënyra se si ata njerëz i pristin këngëtarë, do me thënë, ishte mrekullueshme. Një qytet që realisht nuk ka shumë investim, që një qytet që realisht nuk ka shumë investim, nuk është një qytet super i përparuar në aspektin muzikor dhe artistik, ama që kishë një ngrohtësi dhe një respekt për këngëtarët, nuk e ke ide, do me thënë, dhe një qytetet të tipit Vlora, apo ku di unë, nuk e ka marrë atë lloj kulture. Ta them sinqerisht, unë jam habitur për vete, po ishte shumë të mirë. Shkodra pasaj, shofim, si do jetë sot. Ke dyshime? Absolutisht, jo. S'mundem me pas dyshime dhe me dash. Gjithsesi, ajo që më pëlqen te ty është, pavarësisht se të bëhë goxha kohë që vjen në Shkodër për të performuar, por që gjithsesi ti e ke marrë atë dialektin shkodran. Unë jo e ka marrë dialektin shkodran, po rri ullë në tavolin me njerëz, apo shkoj të qanin, intervista, apo në intervista tjera, dhe më thënë, shkodran e edhim, thënë nuk shumë. A të jafë, në qërë kasë të shkodrë, do me thënë, zërë janë shumë kilometra. Po që realisht,
Nuk e di, dialekti Shkodrës më ka pëlqyer gjithmonë. Tani që jam akoma më afër me Shkodrën, edhe kam pasur dhe mundësi që ta mësoj në një farë mënyre, duke pasur shumë njerëz që kanë kontakt. Është shumë bukur të kesh një dialekt plus në CV-n tënde. Gjësi, është hera parë që realizoj një intervistë të tilë, ndërkohë që i ftuar i rallës të emisionit tim tje duke u bërë gati, duke bërë make-upi. Më lotoj syrë dzidzat ku i kam sëtë. Kej më rak me dzidzat? Unë e shkreta duhet vija më shpejt, po kishtë një super trafik. Edhe këta oraret e skenës se janë gjitha ta njerës që presin aty edhe po të vijun me vones, dhe të që si respektoj. Normali. Se kur ata vinë ko, pse duhet vijun me vones, nuk duhet jeme pare aty. Por që, në gjithë se si, gjërat spontane janë më të bukra bendis. Në duket një gjeve çanë, shofi njerëzit pritën, ua, wow, kjo po lyhet, kjo po intervistan edhe e klikojnë. A del YouTube, për del, duhet dalë, sigurisht. Mund të gjeni në të gjitha puntatat, jo vetëm me Jessica, por gjitha puntatat e emisionit në Star mund të gjeni në YouTube. Kjo është e sigur. Ja, ta kujtoj. Shiko, ti ke filluar karrierën në moshë të vogël, në adoleshencë, mund ta themi kështu, po? Unë e kam filluar karrierën, e kam filluar 14 për 15 vjeç. Hera parë që isha në X-Factor, që fitova çmimin e tretë, pastaj çmimet në këngë magjike, 4 vjet rresht. Janë ca klipe, janë ca gjëra të bukra për veshin tim dhe të adhuruesve të mi. Por që e kam filluar shumë shpejt karrierën, realisht dhe më vjen shumë mirë për këtë gjë. Mbase nuk kam jetuar një adoleshencë klishe që të dilja nga shtëpia pa leje apo ku di un, të çmendesh. Asnjëherë nuk e dal nga shtëpia pa leje? Asnjëherë. Po sigurisht nuk e ke bërë këtë. Mos më kam dhënë gjithmonë leje. Okay. Pas ka shpëtuar kësaj faze, Jesi. Jo, nuk është se kam dalë shumë kur kam qenë adoleshente. S'kam dalë shumë sepse vetë puna ime, profesioni im, unë isha e dalë gjatë, më thënë, të prendet shtu unë isha në punë, këndoja për njerëz e tjerë dhe nuk isha, dhe më thënë, më konsumua e pjesa të dalurit, e të marit satisfakcion, si po delë, po pi, po të shmëndesh, nuk e di, jam edhe natyrë shumë këshu, unë kam dy njerëz që dalë, kam shoqën time të ngushtë, të shokun tim të ngushtë, pastaj të tjerët janë plotësus. Një nga pyetjet e përhershmet e emisionit Night Star janë pikërisht për sa i përket jetës së natës. Ti vetëm më thon me kaq sa më the, po kuptoj që nuk është se e frekuenton për qefin ton përveç se për aktivitetet tua. Po, të them të drejtën, tani në këtë moment që flasim bashkë, që unë jam 20 vjeç, preferoj më shumë që të rri një ca ditë pushim, qetësi, kam shumë nevojë për qetësi. Se muzikën e kam gjatë gjithë kohës në kontakt me veshët e mi dhe më është bërë, nuk e di. Jo e lodhshme, nuk mund të them e lodhshme, po do pak refresh truri, që një gjë gjithkohës muzik, muzik. Edhe në makinë, kur jam, thjesht e ula të zërën, zërën, thjesht dri. Po jo, nuk kam dalë shumë këtë verë. Këtë verë kam pasur vetëm punë. Vetëm punë. S'kam dalë fare, asë pushime, asë jo. Fare? Vetëm kur kam qenë Vlorë që, ja, shkoni me barën edhe hajde, kam marrë në ca ditë në Velipoj. Kaq, that's it. E ke vënë re se Sedin e ke bërë ujë në djersë. Po se di, ka shumë emocione kërë më lyhen mua, se së shtem ka shoqe shumë të mirë. Po ja, unë realisht është e lodhshme të lyhesh një person që do da. Qa po të? Përveç dialektit ke marrë edhe këtë sensin e humorit që na personifikon e Shkodranët. Kam shumë të lutem. Zonajt me Frederik Lucin të në kohë dhe më thanë është e pa mujtë në me marrë. Ja, Rikon e kam shumë qef. Normalisht, po nuk e ka qef. Gjithsesi, përsa i përket muzikës? Unë tani jam këngë magjike, normalisht. Do me thë normalisht jo, po bëra një vit pushtim, edhe këtë vit do jam prap. Mund t'jetë në festival kombëtar, do bëj një klip një janar, kështu që agentën deri një janar e kam të mbushur. Pas taj me kismet. Qatë na dali më e mira, ajo do bëhet. Ajo që më bën përshtypje është se sonte, nuk e di, je mbuluar ndoshta për faktin se po bësh gati. Ja sa vape, thash pse po pse jam mbuluar kaq shumë. Jam mbuluar që Selmiri të fokusohet në flokët e mi. Jo të tatuazhi, të tatuazhi, po thoja. E, po këtë tatuazhin shumë guximtar. Bendis nuk e di sa më ke ndjekur mua, po unë gjithmonë jam shquar për natyrë shumë guximtare. Flokët se të mirë mi ka bërë të gjitha ngjyrat e spektrit, jeshile roz, gërsheta ngjyra ngjyra, gërsheta gri, gërsheta roz. Do me thënë, te kjo pjesë jam shumë eksperimentale dhe më pëlqen shumë. Afat gjatë, afat shkurtë në ndryshimi,
unë nuk mendoj mas njerë për gjerë që kam bërë, asë për tatuajën. Dhe di që ndoshta kur shkoj 70 vjeç ky tatuajë do kthehet në një gjë të shformuar, por që s'ka problem, dhe jem një gjyshe cool. Por gjithsesi nuk është i vetmi tatuajë që ke ti, po? Unë kam edhe një këtu, një sy dhe me thënë, kam edhe një në kurriz, kaq kam për momentin. Do ndalesh me këto tre apo? Sigurisht që jo, që është kjo pytje. Nuk do ndalet. Që është kjo pytje. Jo, jam në Shqipëri edhe ndoshta jam me privuar pak edhe, jo të pisa mentalitetit, nuk po e them këtë, por që nuk dua t'ja jap atë imazhin tim të plot Shqipërisë, se nuk më lesi dhe kuptoj. Kam një plan që t'i kemi a shtetit dhe në momentin që do i ke jashtë do t'i mbush të dyja krahët në tatuazhe, automatikisht. Ditën e parë që do shkoj, do kap një tatuazhist dhe i them, hajde mi bëj tatuazh krahët. Përvish mëngët edhe? Përvish mëngët, a i dhe unë. Dhe... Jash dhe ikë është për gjithmonë apo ndoshta përkohësisht të shohësh si si është jetesa atje pastaj të kthehesh prapë? Unë nuk mund të them për gjithmonë sepse janë ca gjëra që nuk varen plotësisht nga unë. Në karrierën që unë kam bërë në Shqipëri kam investuar dhe absolutisht nuk do ta lënë asnjëherë. Edhe pse ndoshta feedback-u nuk e marr maksimal siç mund. Ngela, nuk e marr. Po më lezeton. Feedback-u nuk e marr maksimal mbase, edhe unë jam konsciente për këtë pjesë. Me muzikën që unë bëj, por që është eksperiencë e re. Njeriu nëse nuk e sfidon veten, e zë monotonia dhe nëse mua më zë monotonia, unë vdes si artist. Automatikisht. Mirë, në këto momente se Sedi ka ndalur punën, arsye pse e ka ndalur është se kanë mbetur buzët e Jessica-s pa u lyer. Ha, do. Mo, me gjithë për... Pse kanë pasur këtë përshtypje mediat që ti ke bërë buzët? Ti njihesh që në fillimet tua që i ke pasur buzët e trasha, nuk e pas nevojë të bësh operacion buzët. Po, shqipë që ndodhë një ditë. Po e qërë një foto një mikesh ustime, po, edhe postova një Insta story. Së desh në 5 minuta, e mori Alkita Visio. Jessica pranon dërhyre, që Alkita më njefë që 13 vjeç, 14 vjeç. Edhe unë nuk do vija nga një familje që do më linde të bëja buzët e mija silikon 13 vjeç. Normalisht. Por që të them të drejtën, shumë mirë është, sepse reklama është reklam. Mm. Si flasin për kej, si flasin për mirë. Po të kërkohë Jessica Polo, gjëja parë që delë është skandal. Nga festivali komtar që ti do e dhe prej kështë datë e di. Pak sa më përpara, hyre në Google, kontrollova emrin Jessica Polo dhe dolin. Jessica Polo ekspozon gjoksin. Jessica Polo skandalizon me veshin e saj super dekolte. Jessica Polo ishte dhe më thonë, çdo gjë e fokusuar tek dekolteja jote, por edhe tek buzët pastaj që kishe bërë gjasme. Edhe operacioni që bëra kushën edhe a që desh që unë të bëhesha një super personazh publik, që lakohet, jo për muzikë, po për... Se them të drejtë mua po më shion kjo pjesa, kjo faza që po kaloj tani. Pse do thua shti? Po bëja një rezume të karierës time dhe unë kam 400 këngë magjike, si shta thash. Askush nuk ka folur për mua, ka shumë sa që ka folur. Ma me gjithmen kjo? Moj sincerisht po ta them, edhe unë bëra një status, se nuk mund të reja pa për status. A ishte më i bukur që kam lexuar ndonjëherë. E fitova festivalin kombëtar. Asë nuk u mërë vesh kush e fitoj. Së pyste njëri për lindën. Vetëm Jason nëzori gjoksin, edhe ajo Ledina nëzori që nëzori. Ne ishim gjithë festivali komtarë, do vetën krye fjara. Tre ditë, habe Facebook-un tim, shifa ty Jessica. Mërë thosha. Nuk e dje që kisha bërë like ato portale, imagina. Po ishte shumë bukur. Unë nuk fjeta fare, do me thënë, tje e so e kuptonë që s'kam fjetur ato ditë. Ka s'ka fjetur sa që deri në 12 nuk është zhjuar nga krevati. Po, isha shumë e mërzitur, do me thënë, dhe indinjuar për këtë pjesë, sepse kështë ta një super gjokë, sa të kuptonë, komplet kështë dalë, po da vëshë. Në me sa thonë që për shumëll t'i ke bërë buzët, ma mirë t'kishin thonë për shumëll që tenton të bëj gjokësi. Po, fix. Nuk shuhet për një gjokës të madhë ose të bëshëm. E kam thënë edhe këtë, ke bërë buzë, gjitha e ke bërë. Se këshu, po, bërë një gjë, ke bërë të tërat, marrë shumë e radhë pastaj. Por që të them të drejtë më opinioni publikit nuk është se më kanë ndikuar një herë në jetën time private. Për ashto pjesën që hajtë duhet të them në përgjigje që të mos qëndrojmë totalisht pasiv, se fundit mua nuk ma kam bëllur gojë njëri deri tani. Sepse unë doja dhe e bëra gjë, u keq interpretua, sepse ashtu funksionon Shqipëria, me skupe dhe me skandale, dhe I don't really give a fuck, unë i thash faleminderit atyre gazetarëve që e morën atë foton, edhe që e bën lajmë. Faleminderit i thash, se më shtua ca views dhe ca followers, ta. Gjë mirë kjo. Absolutisht. Shiko, i rikthehemi pak festivalit.
Përveç, më thoj, zati skandali që u përfola i shumë dhe që ne e cekëm deri në këto momente, ajo që më bën përshtypje është se, fund e fundit veshja jote nuk është se ishte ndonjë skandal, ishte diçka shumë skenike, dhe që nuk duhet të komentoj kaq shumë. Por ka edhe një anë të mirë, ose që mua më bën përshtypje është, ky festival mos ishte ndoshta pak sa i dështuar, sa që u kapën me të tilla gjëra, sepse siç e theksova edhe pak sa më përpara, duhet të cekej fakti se e fitoi Linda. Duhet të cekej fakti shumë gjëra të tjera të këngëtarëve që morën pjesë, po merren me këto detaje që për momentin unë mund t'i quaj edhe të vogla, jo aq të rëndësishme sa që të cekin. Fika, në momentin që një gjë në total nuk është aq e bukur sa që ty të mahnisi, automatikisht do merresh me detaje. Do merresh me gjëra që ti rrisin shikueshmërinë këtij festivali. Që të them të drejtën, unë nuk kam dalë fare e kënaqur në festivali. Do të them, po ta krahasoja se unë jam natyrë që flas pa dorezë dhe nuk më intereson fare se më fusin festival të vit apo jo. Po ta krahasoja me këngën magjike. Ka një diferencë goxha pavë. Që në momentin e provave, disiplina, do të them, nuk të pyes ti njëri, erdhen prova, u vonove, të vonosh 5 minuta të ardhi gjerbrej atje, automatikisht duhet ikësh vetë nga festivali. Do me thënë, këtu fillon në gjërat, pikërish sepse gjërat bëhen pa profesionalizm, dele rezultat. Ke parë në njërë ardhi gjerbrej që të bëj gafa, apo që të merit njëri me, a i ka të qëllim të ato. Po, mua së më thanë që dhishti fustan, këshu që aman, të janë, o, oh, Shqipëri e sati, në përndaj them që është e lodhshme në i herë. E shkëpusim për pak minuta intervistën, sa të lujë buzët Jessica. Remi rikëthyër sërish, Jessica më në fundi ka lujër buzët, po përfundon edhe detajet e fundit të make-upit të saj për sonte. Se ato projektorët atje, do ma shkrin të tërë make-upin, do më viktu. Të kjo pjesë në gjithë tyrë. Ja, shumë vapat i në skenë, katastrofë. Ashtu va? Isha freskë sot, po që në qytetet e tjera kam shkrirë, 8 kile letra. Më dha isha në Durrës, dhe vjen një tipe në skenë, më dha një fresku, se kishu e rashkë. I të rrë. So sweet. Jo, nuk i thash, sigurisht që i thash. Ha? Po mirë. Shiko, ajo që më ka bërë përshtypje, është edhe fakti se në media, disa kohë më parë, u publikuan disa foto, pa dëshirën tënde. Ishin foto goxha personale. Si ndodhi kjo? Kjo ndodhi? Ja, kështu. U morën fotot, ti hodhen. Jo, realisht unë asnjëherë në jetën time nuk e kam dashur këtë pjesën që të fitosh shikueshmëri me anë të jetës personale. Në momentin që unë kam një target group që më ndjek, janë njerëz që nuk duan të dinë se kush është partneri im apo se çfarë bën me jetën time, duan të dinë për krijimtarinë time. Ndjekin muzikën time, ndjekin zërin e Jessit. Por që sigurisht gazetarët e mi që unë i kam shumë miq të mirë, kanë gjithmonë tendencën që të gërmojnë sa më thellë. Dhe duke gërmuar sa më thellë, po më bie celulari për shumë dhe e fikim edhe shumë bukur. Duke gërmuar sa më thellë, sigurisht që janë aq të aftë sa të gjejnë. Unë personalisht pjesën e jetës time private dhe marrëdhënies time kam shumë të vyer. Dhe jo se ka një gjë për të fshehur, por që mua nuk më pëlqen. Unë respektoj hapësirën që çdo personi që unë kam në krah, dhe kaq mua më mjafton që të mos ta bëj publike marrëdhënien time. Edhe ndodhi që ndodhi, u bënami, se faktikisht ne njerëzit publik që këndojmë nuk duhet kemi asnjëherë jetë private. Jemi thjesht kështu, që një kartuça që dalin në televizor. Dhe pastaj nuk jetojmë. Siç më thot një gocë, ishte në rrugë, ishte nga këto që dhuronin, bamirësi, kupton, që kërkonin. Edhe i them unë patjetër, i them unë edhe kështu suksese, domethënë që të keni sa më shumë. Po tha ti fliske? Të betohem, ta them shumë sinqerisht. Më falni tash shumë normal që flas, unë jo vetëm këndoj tash edhe në rrugë kot. Por që është pak e lodhshme kjo pjesa, dhe ka njerëz që i dukesh sikur unë jam shumë njeri thjesht, thjesht e vet. Vajzë mirë, e urtë. Gjithsesi, kjo është një thirrje për gjitha mediat, nuk duhet të gërmoni në jetën private të këngëtarëve, nëse ato nuk e bëjnë vetë publike, pse duhet ta bësh? Mund të hedhësh dhe në gjyq, absolutisht. Nuk funksionon këtu në Shqipëri ama. Absolutisht po, funksionon. Unë jam skeptike për këtë. Të rrish të merresh dhe të harxhosh kohën për një gjë që fundi-fundit është bërë. Dëmin e vetë ka bërë ajo, sa do unë t'i hedhë në gjyqë ata, ata me një vrim do t'i bjenë gjithë kohës. Kërkojnë Jessi, dashuri, jo. Oh, lajmë,
shmënduri, si ka mundësi Jesse pas ka të dashur, që si vetëm këndon, që si nuk flet, si... Gjithsesi, në lidhje me këtë lajm që ne po flasim pra përsa i përket publikimit të marrëdhënies tënde, dhe kësojmë faktin se është një djalë shkodran, prandaj edhe ka një arsye më tepër që Jesse e ka më qef shkodrën. Gjithsesi. Ajo. Po t'ia themi dhe emrin dhe moshën, po s'po gërmojmë. Kemi edhe janë dy foto në telefon. Po tash i po ngërmojmë me i gjejmë edhe foto. Shkodran është, shkodran është, shumë mirë. Shkodran. Kështu. Po e mbaj mbyllur në shtëpi, nuk del nga shtëpia. Shumë mirë. Duan të duken. Qëndron, qëndron në shtëpi. Do kërmosh tani ne, fillon. Vetëm të thënë. Po kërmoj. Mbaj mbyllur në shtëpi. E bëm shaka. Normalisht. Për gjithësikën, normalisht që për sa i përket lidhjeve muzikore, nuk është se janë vetëm thjesht që kanë startuar tek ajo, një farë shkëndije. Faktikisht un kam shumë njerëz në familjen time, jo vetëm tezja ime që është e njohur edhe që është këngëtare, po un kam pasur gjyshen këngëtare. Babi im ka qenë në 91-shin këngëtar me Elton Dedën me këta. Domethënë dasma e prindërve të mi ka qenë Elton Deda, telefoni im që bie prap sigurisht. Kush është tani? Po, shumë bukur. Elton Deda, Gjergj Orgaqi, Aleksandër Gjoka që ngatroi dasmë shkoi te një tjetër, po s'do ta themi këtë se Edhe që Sandor Gjokun e kam pasur në intervist para dy javësh. E ke pasur si shkoi? Ishte jashtëzakonshëm. Mund të them që ishte ndër intervistat më të bukura, por edhe më të vështira për mua. Absolutisht. Duhet të merresh me legjenda, edhe ai realisht është një legjendë. Në fakt, në pata shansin kisha edhe Elton Dedën, edhe Redon Matashin. Ke pasur tre musketierët? Ah, tani, të lutem shumë. Ja, është super ndjesi. Realisht, kesh afër njerëz tjetër që kanë pasur pafund influencë muzikës shqiptare të mirë fillë, të thoja unë. Është për mua është super kënaqësi që kam pasur fatin që të këndoj me ata njerëz në skenë, të jem pranë tyre, që ndërkohë para 5 vitesh isha një person që shihte në televizor edhe. Çfarë sa bukur. 5 vite në skenën muzikore shqiptare, sa bryle ke marrë? 5.500 5.000.000 555 Ja, shumë dhe bryla të shumtuar, hipokrit. Nuk e ke iden që nga kënga magjike, votime, sa pik do m'japësh, po sa të bukur e kishtë tregësi, këngën. Sa të bukur e kishtë këngën, 0 pik. Unë kështu, qa po ndodhë? Qa po ndodhë me botën? Ku ishte ëndra ime? Jo, realisht, unë në fillim nuk është se kam qenë totalisht e paditur në këtë aspekt. E dija që është një rrugë që në momentin që ti i futesh, duhet ta pyesësh mirë, më për shprehjen. Sepse realisht duhet shumë karakter i fortë që të thyesh ca turinj edhe të thyesh ato bryla që ty të vinë edhe s'të lënë të marrësh frymë. Edhe për mua ka qenë shumë e vështirë. Ka qenë shumë e vështirë sepse jam ndjekur nga xhelozia, nga smira, nga Klodi. Të shoqit e mia, më Klodi. Kemi ca shoqit të Jessit këtu. Ja, ja. Por që, nese. E shoqit e Selmirit, po? Unë i shua shoqit e mia. E se di që qesh aty. Unë i kam të gjithë shok. Qa po thosha unë arrova fare, tani. Po, por që të them të drejtën, nuk është se jam dobësuar nga ndo mrejnë. Ardhur. Ajo që më pëlqen tek ty është se kjo pjesa përsa i përket linjave, ti nuk është se ke dhaq problem, si që janë këto. Ti në zë kamera, që janë përsa. Jo, unë personalisht, nuk është që se kam problem, apo kompleks, apo ku di unë. Unë kam një mardhënje shumë të mirë me veten time. Dhe automatikisht e gjerë rahatin, si do që t'jem. Edhe nëse zjojmë një mëgjes dhe më karën gjysma e flokve, në kohë, unë t'ju shkoj dhe i ruaj dhe jam prap njëri shumë i lumtur dhe rahat. Dhe më thënë njëri ju mardhënje me veten është marrëdhënia kryesore që ti duhet kesh njerëz që të fillosh dhe të ecësh dhe të pranosh çdo lloj kompleksi që ty të krijohet rrugës nga shoqëria apo ku diun nga çdo lloj gjëje. Edhe mua nuk është se më ka ndjekur kjo pjesa e lëshënurit me komplekse apo mbesë se duket. Domethënë nuk kam qenë kurrë ndrydhur të jap mendimin tim, të them se çfarë ndjej, të shpreh se çfarë ndjej me anë të lukut, me anë të muzikës edhe me anë të intervistave. Nuk është se ka qenë Jesse në njerë që kolegët e mija të gjithë të mrekullushëm dhe nuk kam pasur kur bryllë sepse bota artit është një bota mrekullushme, jo, shumë e të mërshme. Shumë e të mërshme, ama kur deli në skenë dhe merë satisfakcion dhe ato duartë rokitjet, të zhvishtet komplet ajo
stresi apo ato negative vibes, do më thënë që merë nga personat saktuar në karierën të ndër. Shqy që për mua kjo ka rëndësi. Okay. Që kur dalë aty në skenë tani, dhe të marrë të duar drokiti, dhe jem njeri ju me i lumtur edhe nuk do e diskutoj me vetën time dy herë të atë vazhdoj këtë karierë apo jo. Normalisht, kjo i javlen gjitha sakrificat që ke bërë deri më tani dhe që do bësh. Gjithsesi, tek muzika, ke miq që janë të skenës muzikore, pra miq, jo vetëm thjesht miq në një përkufizimi thjesht, por që ke të vërtet? Miq në skenë muzikore, unë nuk kam shumë. Është Ervin Bushati, për shumë që është një shkodran. Gjithë shkodranja. Vetë më dëllëtem kjo mua, po ha? Se për shaka. Ervin Bushatin e kam mikë shumë të mirë, dhe më thënë që më kanë ndihmuar në karierën time, që kur kam qenë më e vogël, Alexin që është miku im më i ngushtë dhe që bën dhe tekstet e mia dhe është aktor dhe tekst shkrues edhe këngëtar me part-time shumë i mirë, dhe kaq, dhe më thënë. Kaq shumë misa pas ka kjo. Aurela Gaçën, e dua shumë, e kam shumë i keshë të mirë, Juliana Pashën. Kategoria e këngëtareve që mua më kanë ndjekur më shumë dhe më ka afruar më shumë puna. Juliana e kam pas mentore në X-Factor, Aurela ka qenë këngëtare e parë që ka dalë me flamur që unë e mbështes Jason, kështu që minimumi është që kemi një lloj respekti gigant, edhe pse unë nuk mund të jem i keshë me Juliana apo me Aurelen gjithë gjithkohës të dalë, sepse është edhe mosha që na diferencon, por që pak dhe sakt i thonë asaj. Normalisht. Shiko, përse përket muzikës, ti je goxha eksperimenton. Por ama ndonjë pjesë ose ndonjë këngë që ti kur e mendon thua, jo, këtë nuk do ta këndoj kurrë. A këngët e mia? Jo, një këngë përgjithësi, ndoshta një zhanër muzikor ose një këngë që ti kur e dëgjon thua, jo, s'ka shans ta këndoj ndonjëherë këtë pjesë. Telefoni im. Jo, që nga i Sedmirit ky. Filloi Sedmir, më bërë me hije tani. Të them të drejtën, te kjo pjesë, në fillim karierës time, unë kam qenë shumë parimore dhe idealiste. Në sensin që unë zboj kompromisa, do kënde vetë muzikë rock gjithë jetën time dhe në fund të fundit të fillova të kuptoja që do vdisja për bukë. Shtu që, i bëjmë një refresh bisedës. Unë këndoj çdo lloj zhanri, sepse çdo lloj zhanri muzikor, pra çka është muzikë, është art. Por ja shtojmë këto këngët bastarde dhe të pseudo këngëtareve të nona të dashura që i kam përmendur 1 milion herë dhe nuk duam t'i kthehemi prapë, po deshë ti dhe i përmendim. Si do shtyne më të thënë? Po të them sa, është një për shembull që është shkodrane. I thot vetes tash, po nuk e di, shkodrane. Nuk e di. Diti për këtë. Nëse bendi si sigurisht duhet të jetë neutral në këtë bisedë sepse është gazetare dhe duhet të ruaj etikën. Është gjithë si kandoj për shembull. Shumë gocë mirë. Nuk është Shkodrane, është nga Puka. Ne i se thotë, Shkodrane nga Mërësia Madhe. Gugu, Kalashi, kjo tjetra, Luana këngëtare. Moj, po është interesante kjo Luana, kur pa të bërë atë këngën e saj të parë, pra ca vitesh, ta është thjesht një pasion e kisha me fiksim të bëja këtë këngën dhe nuk do vazhdoj me muzikën. Pa, si kjo shkretë, por ama, nuk në zë vëndin se së flotë në për koncerte, kështë thjesht i bërë këngën dhe ka qëtë. Këtë tjera, shkëndije muja. Janë tha që nuk e di domethënë. Unë nëse jeta më has në herë me këta njerëz, me Jay-Z më ka hasur faktikisht, ka qenë këngë magjike. Realisht është vajzë shumë e mirë. Por që nuk e di, unë jam pak skeptike te kjo pjesa e të quajturit çdo këngë këngëtar se ka bërë një klip apo dy. Kështu që I'm sorry, po. Çfarë thotë Jay-Z shkret? Jay-Z për Jay-Z, a dashë jemi po. Nëse, unë nuk dua të përcjell negativitet të askush, por që sinqeriteti vlerësohet më shumë se sa një buzëqeshje fallse edhe një 700 llafe nga mbrapa kur ta mbyllim kamerën. Që fundit pse duhen bën mbrapa kur mund të bëjnë edhe para. Kamera për këtë punë është të shprehësh një mendim të sinqertë. Dhe që Jesse nuk rezervohet asnjëherë. Po, jo më rezervohem, një jetë kemi, unë tani a thua do futem në hasëm unë me këtë. Thjesht minimumi do dalin sa për ta, Jesse ka skandal. Edhe mund të dali kjo. Por jam dyshuese me këtë pjesë. Po jam se ta bësh herën. Po abuzoj. Po jam se nuk ka. Okej, mirë. Atëherë më mandi përgjithësi. Përsa i përket televizionit Star Plus, nuk është se do dalin të tilla gjëra. Absolutisht. Ku është veten mbas 10 vitesh? Ku e shohun veten mbas 10 vitesh? Sa vjeç do jem unë? 30 vjeç. Kjo është një pyetje jo shumë e vështirë, po më vjen shumë piktura në mendjen time dhe të gjitha janë të ndryshme. Këtë si do i kesh. Ja, këtë do thosha. Tani, kam përshtypjen që
nuk kem plot tatuazhe njëri, që diskutoj fare. Si kështu e kam bëj një në 5 vjet, pastaj mbas 2 muajsh bëj edhe 3 të tjerë, edhe prishën rendje. Po mendoj se sa tatuazhe mund ket për shkakun kur ti je Jesi rreth 50 vjeç. O sa duash ti, do të shem me foto. Kismet, kja është nash. Por që e mendoj veten time si një person shumë herë më të plotësuar artistikisht. Me një njerëz që realisht bën gjën që do më shumë, që është të këndoj, dhe muzikën që ajo realisht do më shumë të këndoj. Pa bërë kompromisa, do me thënë të kemi krijuar një lloj komoditeti në këtë tregun tonë, që nuk do e shifja vetën tregun shqiptar pas 10 vitesh, nuk e di pse. Do tentosh tregun e huaj? Do tentoj the, më zi po pres, tiki. Jo tiki se nuk e dua Shqiprinë. Se kjo pjesa e të qenurit nacionaliste dhe e dua Shqiprinë. Njerëzit, po flasë për njerëzit. Po. Nuk është se nuk e dua publikun shqiptar. Po si shta thash dhe njerë, është ta pjesa që ke nevojë për më shumë feedback. Dhe në momentin që ti nuk e merë, fillon edhe jo lodhesh, po këtë unë. Thua, po sikur ta provoj njëherë, ke parasysh, po sikur pak më shumë njerëz, apo shumë më shumë njerëz ta gjojnë zërin tim. Dhe të shoh dhe unë se si dohet reagimi, kupton? Unë kam kohën aleate shumë të mirë, se unë jam 20 vjeç edhe... Edhe sikur shkoj pas një viti apo dy vjetësh, për mua do ishte shumë mirë. Por që e shoh veten larg Shqipërisë, jo me zemër, sepse unë kam shumë njerëz në Shqipëri, kam familjen në Shqipëri. E shoh veten time, nuk e di, e shoh të martuar, po me dyshime kam. Me dyshime e kam edhe unë nëse do të martohet aq shpejt Jessica. Pavarësisht se mund të jenë 10 vite, dikush thotë jo, jo, shumë, por gjithsesi me mendjen që ka Jessica. Jo, jo, shiko, te kjo pjesa jam shumë tradicionale, te pjesa e marrëdhënies, domethënë në çift. Jo tradicionale në sensin që do bëj një dasmë më kështu apo kam shtypjen që gjërat në momentin që do vinë spontanisht kanë për të ardhur. Nuk mund ta bëj me plan që do martohemi pas 10 vjetësh në këtë ditë, në këtë ditë, në këtë orë, në këtë muaj. Kam përshtimin që varet se si evoluon marrëdhënia dhe si evoluon çdo gjë. Jetës nuk i dihet asnjëherë. Kështu që po dihet që do jem një nuse super e çmendur me flokë jeshile me tatuazhe. Nuk e imagjinoj dasmën tënde. Stan të bardh sigurisht. Stani det se zbëni bardh. Mendova se për pak do eksperimentoje siç ka bër Tina Turner. Kur u martua? Vërtet? Veshin një fustan të zi të Versace-s. Po fustan të zi ama. Jo, shiko, të them të drejtë, edhe nëse do isha në atë procesin e zgjedhjes fustaneve dhe do të pëlqenë një ngjyrë tjetër, nuk e kisha frikë ta zgjedhja. Se fundi fundit unë e quaj si një ditë që ti duhet të jesh shumë e lumtur, si një hap i rinë jetën tënde, dhe që duhet të jesh shumë rehat, se po të mos jesh rehat që në fillim, imagjino më vonë pastaj, po se fillove me rehati. Nuk jam një fanatike dasmave gigante dhe çmendoris. Po me fëmijët si i ke punët, moj? Me fëmijët? Nuk kam fëmijë. Ke menduar sa fëmijë do kesh? Se Jesi do këndoj pas pak, a? Ne pa mbajmë këtu për intervistë, pa ajo pas pak do dalin skenë për të performuar. Shumë mirë. Unë vdes për fëmijët. Mbaroj. Tja ka pa të faqe, të ishtë sa më të shëndosh, aq më të mirë, ja. Jo, do me thënë nëse, nuk është e shëndetshme kjo pjesa, nuk po promovoj obezitet, thjesht. Por që kam përshtime që do jemi një mama, nuk e di, jam frikë, kur e mendoj. Do jemi një mama që në ratë parë, marrëdhënien me fëmijën duhet ta kem shumë të hapur. Që të më ketë shoqet ngushtë, siç kam unë mamin tim. Mami im është shoqja ime ngushtë. Unë i them çdo gjë, më thot çdo gjë, i marr mendim, është totalisht pro për çdo gjë. Edhe kështu duhet jem edhe unë. Kështu duhet jem edhe unë. Edhe kështu kam pëlqen. Edhe goca do të plot me tatuazhe sigurisht. Ose të shoni. Okej, mi. Normal, as ka shans të ndjeki hapat e mamit. Por që te pjesa e profesionit nuk duhet të ndryhë në asnjë moment. Nuk kam qef, se shoh për shembull prindër që ja imponojnë fëmijëve që të bëhen ku di unë e dua, e kam ëndër që fëmia im të jetë doktore dhe hajde tani fut shkollë mjekësie kur ai pëlqen pikturën, po them kot. Dhe unë kam pasur raste konkrete të miqve të mi. Jo. Sepse si mund të jetosh ti me një fëmijë, domethënë me atë përgjegjësinë aq të madhe që ke, që një fëmijë ti ushtiesh një gjë që ai nuk e do, që do e bëj gjithë jetën e vet, ti që nuk do jetë i lumtur. Do marr lek. Edhe ku ti intereson legët në momentin që ti s'ke atë kënaqësinë shpirtërore apo atë satisfaksionin. Si po. Edhe unë për shkakun preferoj më mirë mos kem legët dhe të jem këngëtare, sa të bëhem nesër
kot po themu stomatologe dhe t'jem super milionere dhe. Kur unë s'mark në ajsi, për mua lumëtëria shumë në si. Në botën e muzikës, ose praktën me këto performancët live që bën prej sa sa vit është ashtë mua, apo jo? Ja. Pagesa, a ja vlen? Është e mrekullueshme. E mrekullueshme, kam i Porsche Panamera aty. Pagesa nuk e justifikon asnjëherë lodhjen. Shumë rrallë, do me thëmë, ka lokali që i paguan këngëtarët e muzikës live. Më shumë paguan këta sigurisht që do vazhdoj t'i bjerë telefoni im dhe janë numrat të ndryshme që unë si njof. Okay. Kjo pjesa e pagesës e shumë e të mërshme. Do të punosh pa fund, që të mbledhësh ta lekë, që të bësh një klip, një këngë, do me thëmë, në të kundër të ti thjesht zhdukesh edhe vdes. Kjo është edhe arsye pse Jessica nuk është e sjell vazhdimi shumë shpesh klipe siç bëjnë disa? Unë nuk mund të them jo, por nuk mund të them as po. Sepse unë kam pasur një fat shumë të mirë që vllajën e kam producent dhe këngët mi bën vllaj. Tekstet mi bën shoku im i ngushtë. Grimin ma bën Sed Miri, thonjt mi bën shoqja ime ngusht, flokët mi bën Sed Miri, pra edhe klipet kam njerës që kanë shumë qef të punojnë me mua, sepse jam natyrë eksperimentale dhe jam shumë rehat. Qerpikët mi bën një shoqje tjetër, dhe me thënë gjitha gjirat i kam kështu paket. Edhe nuk është kjo arsyeja faktikisht, nuk janë lekët. Por që unë jam një natyrë që një videoklip kushton, normalisht. Jo, një videoklip nuk kushton ai shumë sa mendon ti në Shqipëri. A, ke BBF-n që ka bërë me Nopon, që do thuash ti që i bën gjithat e BBF-ja dhe normal që bën 3000 euro. Po nuk jam e debile të bëj klip 3000 euro, se fundi fundit fytyra ime njësoj të dali si 500 euro, si 3000 euro. Duhet të kesh një koncept bukur, një fabul të bukur edhe me kamerë dore, me një telefon 16 megapiksel bëhet një super gjë. Kështu që trust me. Edhe unë dhe bëj, unë s'kam nërmën të bëj klipe 3.000 euro, më beso edhe kur të kjem miliardere nuk kam për të bërë. E beson se emisioni Night Star ka rreth 3 vite që zhvillohet. Dhe të gjithë këngëtarët që kam pasur të ftuar në emision dhe që i kam pyetur përse për këtë realizimit të videoklipeve, më kanë thënë se kushtojnë rreth 2.000 euro e sipër. Pra je, para që më thua një çmim të tillë, se 2.000 euro, absolutisht po. Absolutisht po, ok. Tani të arrisim kota ngërlikon vete se temi që s'kemi bërë klipe 500 euro, po e kam bërë. Dhe kanë qënë super klipi bukur, edhe më i bukur se ai që kam bërë 3000. Kështu që, normal që ka. Nëse je interesuar, numrin të jap më vonë edhe kam shtime që më bëdhe një pyetje të fundit dhe unë me shumë dashuri. Si ma lexoj mendjen. Po lexoj mendjen. Ora është 52 dhe unë në 9 duhet jem atje, supozohet. Okej. Okay. Atëherë, për ta përmbyllur, ti normalisht them që ti përshëndet shpancat tuaj. Ja. Shumë bukur. Në radh të parë dua të them faleminderit për intervistën. Ishte shumë e bukur, shumë spontane, pyetjet ishin shumë të këndshme, nuk ishin monotone, sepse nga intervistat që kam bërë, domethënë copy paste. Faleminderit shumë për originalitetin, për kënaqësinë, shpresoj që ta ndjekin sa më shumë njerëz këtë edhe të marrin një ndjesi pozitive nga unë edhe nga bendi si sot. Thank you. Shout it out.